Sot është ndar nga jeta zyrtari policor nga qyteti i Mitrovicës, Abaz Nebiu. Lajmin për vdekjen e tij e ka dhënë djali Arbani përmes rrjetit social Facebook. I pikluar për ndarje nga jeta të babait, ai njoftoi se familia dhe miqt do të njoftohen me kopër ceremoninë e varrimit. Ky është postimi i tij i plot. Njofti mortor. Të Allahut jemi dhe të ai do të kthehemi. Miqe familjar, ju njoftoj se sot me datë 23/10/2023, ndroi jetë babai ynë Abaz Ilaz Nebiu. Për rastin e varrimit ju njoftoj me kohë. U presh në paqe bab, ka shkruar ai.